Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Momenti epik, Kuriozi i tregon Loredanës se deklarata e saj është bërë meme. Një moment i papritur mes Loredanës dhe Jozit në shtëpinë e famshme ka bërë xhiron e rrjetit. Teksa çifti po bisedonte, Jozi i tregoi Loredanës se një intervistë e saj e vjetër është bërë virale për shkak të një metafore që ajo quajti shpikjen e saj. Brumin po nuk e fute në furrë, nuk ka si të dalë keku. Në momentin që e kuptoi që kjo frazë është kthyer në meme, Loredana shpërtheu në të qeshura duke mbuluar fytyrën me duar nga turpi. Reagimi i saj dhe i banorëve të tjerë e bën situatën akoma më komike. Shprehja tashmë është bërë një nga më të komentuarat e këtij edicioni, duke u përdorur gjerësisht nga ndjekësit e spektaklit në rrjetet sociale.